Fatos, qeveria duke se kur nuk po lë gjë ta pataksuar, nga, nga janari 2024 dhe profesionet e lira, që do të thot, do të ketë më shumë të ardhur, do të grumbulloj më shumë të ardhura gjatë 2024 se sa gjatë vitit që po lëm pas? 28 milion, 30 milion euro më shumë ka parashikuar qeveria nga kjo taksimi i profesioneve të lira. Ti e di, është bërë folur shumë, kemi gati 3 vjetë që diskutojmë që nga 2019. Ishte domosdoshëm? Sepse shumë pik pyetje dhe mënyra se si e ka argumentuar qeveria, si është taksimin e kësaj kategorie. Mund prite edhe 1 ose 2 vite, sepse ne e dim që profesionistët e lirë janë ata që drejtojnë konsumin. Pra, intelektuali, profesionisti i lirë është ai që merr kredi në bank, ai që shikon të ketë një të ardhme në, në vendin e tij. Një pjesë e profesionistëve ne e dim na kanë ikur tashmë në këto 4-5 vitet e fundit. Po vetë punojnë mos të paguajnë asnjë detyrim? Është domosdoshme që të vijë një drejtësi tatimore quhet. Pra, sepse ti ke shumë drejt në pyetjen tënde Brun, 5 vitet e fundit kanë paguar praktikisht zero. Çfarë kanë paguar deri tash ti? Në rrogën minimale që i kanë caktuar vetes, kanë paguar vetëm sigurime shoqërore. Ka qenë një anomali. Mm-hmm. Dhe është normale që në qoftë se ti ke një, ç'të them, një avokat, një studio avokatie, apo një mjek të njohur që ka klinikën e ti private dhe që faturon në nivele të 20-30 milion lekve të vjetra në muaj, kuptohet që duhet që diçka t'i japi edhe shtetit. Por nuk është se janë të gjithë të këtij kaloti. Por po më thuaj që qeveria duhet të priste, përderisa është kategoria, le të themi që është larguar më së shumti nga, nga Shqipëria. Praktikisht edhe këto 28-30 milion euro tani që do t'i taksoj, të vëllimit të punëve të profesionistëve të lirë, nuk është se do të arriti mbledhje të gjitha. Pse? Sepse do ketë prapë shumë informalitet të lartë. Pra, profesionistët e lirë do regjistrojnë si SHPK. Do kalojnë nga person juridik privat që janë tashti, në një formë tjetër të biznesit vogël. Pse? Sepse biznesi i vogël i ka taksat zero. Pra, do dinë se si të shmangen. Kështu që kjo masë në parim është shumë e drejtë, ti e përmendë me plot të drejtë që edhe këta duhet t'i japin një gjë nga të ardhurat që sigurojnë në buxhetin të shtetit. Dhe ka edhe mënyra se si qeveria po përpiqet t'i trajtojë, se në rast se ti ke vetëm 1 ose 2 klient, jo më shumë, duke qenë profesionist i lirë, ty praktikisht tatohesh vetëm si punë i vetë punësuar. Dhe në këtë kuptim, bej diku nuk është se është një taksë shumë e lartë. Të vetë punësuarit, le të themi, ata që kanë profesionet, një elektricist, apo një marangos, të profesionet, nuk është se do paguajnë shumë. Ama, për ata që janë mbi 14 milion, që është ai pragu, 23% që qëndron dhe qëndron i gjithi. Me gjitha të prapë dyshoj që në fund të flasim sërish në 30 apo 28, në 29 dhjetor të 2024, do të ketë arritur të mbledhi këto 28-30 milion euro të bekuara.